Një ekip ndërtues ish në qytetin Changsha në jug të Kinës ndërtoi për vetëm 6 ditë një hotel prej 15 katësh, duke vendosur kështu një rekord. Hoteli është ndërtuar në atë mënyrë që t'i rezistojë tërmetit deri në 9 shkallë Richter, ndërsa janë përdorur materiale të përgatitura që më parë. Me fjalë të tjera, një ekip ndërtues ish ka ndërtuar pjesë të hotelit në vende të tjera, ndërsa të gjitha ato pjesë janë bashkuar në punishten e ndërtimtarisë. Për kundër ritmit të pabesueshëm të punës, nuk është lënduar asnjë punëtor, ndërsa për shkak të procesit të para përgatitur, pak material ka shkuar dëm. Gjithçka është filmuar nga kamerat në mënyrë të pandërprerë, të cilat kanë publikuar më pas procesin e pabesueshëm të ndërtimit të hotelit në internet.